Mirëmbrëma, të nderuar teleshikues, kam kënaqësinë të kem sonë të ftuar zotin Enver Bytyçi, drejtor ekzekutiv i Institutit të Studimeve të Evropës Juglindore. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirëmbrëma, faleminderit dhe është për mua të pajisje që jam i ftuar i vazhdueshëm në studion e këtij televizioni. Vërtet, një televizion që ka marrë për masa të një shikueshmërie mjaft madhe. Faleminderit zot Bytyçi. Kemi zgjedhur sepse në praktikën time gjatë një jave emision, unë një ditë gjatë kësaj jave të intervistave ja kushtoj padyshim rajonit sidomos Kosovës. Dhe sot ka një simbolik, është përkujtuar 15 vjetori i eksodit të madh tragjik, një simbolik e cila duhet kujtuar, por që gjithashtu mbartë mbi vete dhe një rëndësi të pazëvendësueshme apo jo. Eksodi pranverës së vitit 1999 është vërtet një histori e veçantë specifike, një ngjarje e cila ka shkaqet dhe njëkohësisht pasojat e veta. Është një tragjedi njerëzore e cila ka ndodhur shumë rrallë në historinë e Evropës së re, do të thosha. Natyrisht eksode ka ndodhur edhe në konfliktin e Bosnjës, por eksodi bosnjak përfshin një periudhë kohë shumë të gjatë se sa eksodi biblik i shqiptarëve të Kosovës. Në fund të fundit, të gjitha ngjarjet dhe ndodhit analizohen mbi bazën e dy kritereve themelore, që është koha dhe hapësira. Në një kohë shumë të shkurtër, afërsisht 1 milion shqiptarë detyruan nga makineria ushtarake dhe policore e diktaturës Miloševićit që të lëshojnë në vendin e tyre, në nënkërcnimin e dhunës dhe të vrasjeve. Shkaku pra themelor i atij eksodi biblik i cili qëndron në mendjet e dëshmitarëve të kohës, besoj se gjatë gjithë jetës, si një pamje tragjike. Shkaku i kësaj tragjedie ishte dhuna terrori i Serbisë ndaj shqiptarëve. Qëllimi tashmë është i njohur, i asaj dhune dhe e ti terrori të tmerrshëm mbi popullsinë shqiptare dhe që kërcënonte ekzistencën fizike të tyre. Qëllimi ishte serbizimi i Kosovës. Qëllimi ishte asgjësimi i elementit shqiptar etnik në Kosovë, në përmjet dy formave, në përmjet vrasjeve dhe masakrave, të cilat pastaj do të ndikonin në dëbimin e popullsis shqiptare. Ka egzistuar, është njohër faktit tashmë që ka egzistuar një plan i hartuar nga shtabi përgjithshëm i ushtrisë së Serbisë, që në Kosovë të mbeteshin jo më shumë se 800.000 shqiptarë, nga rreth 2 milion, dhe pas kësaj në Kosovë të silleshin 1 milion sërb, plus 200.000, pak më shumë se 200.000 jetonin në Kosovë, dhe të ndryshoj kësisoj struktura e popullsisë, sepse të gjitha qeveritë sërbë, jo vetëm ajo Miloševićit, por që nga vitin 1913 e ka pohuar ish kryeministri asaj kohë Nikola Pašić, pa ndryshimin e strukturës së popullsisë në Kosovë, Serbia gjithmonë e ka njohur faktin që nuk mund të mbaj Kosovën. Vetëm ndryshimi i strukturës popullsisë do të qonte në përjetësimin e sundimit dhe këthimin e Kosovës përjetësisht në një teritor të Serbisë. Profesori i nderuar gjerman Holm Zundhausen shprehet në një studim analitik, duke analizuar ngjarjet në Kosovë, se të pushtuar ose jo të pushtuar, të dhunuar ose jo të dhunuar, nuk janë territoret, por janë njerëzit që jetojnë në ato territore. Në këtë kuptim, duheshin dhunuar, duheshin pushtuar fillimisht, duheshin dhunuar, terrorizuar njerëzit, dëbuar,
asgjësuar që të pushtoheshin territoret në formën tjetër. Duhet të dalë përsëri edhe tek fakti, tek një fakt shumë interesant. Në vitin 1913, Nikola Pašić, në një pyetje të një gazetari, se ç'do të bëni me Kosovën, përgjigjet kësisoj. Ne do të përpiqemi t'i serbizojmë. Nëse nuk do të pranojnë, ne do t'i dëbojmë. Nëse nuk pranojnë, ne do t'i asgjësojmë. Është shkruar e zezë në të bardhë dhe njëtë ka vazhduar një politikë sistematike deri tek Miloševiqi e tillë që shqiptarët të asgjësohen fizikisht, të dëbohen dhe asgjësohen fizikisht, ose të asimilohen dhe të shëndrohen në popullësi sërbe, duke humbur gjuhën, traditat, kulturën, fejnë naturisht dhe gjithë shka tjetër që dalon nga pikpamja e identitetit etnik. Bota pa që Miloševiqi do të përdorë makinën e tij të dhunës së terrorit për të ushtruar genocid dhe krime kundër njerëzimit të Kosovë dhe me të drejtë mori vendimin shumë të rëndësishëm të ndërhyrjes në Kosovë. Natyrisht konflikti u zhvillua në mënyrë të tillë që Ushtria Qlirimtare e Kosovës dhe Luftarët e Lirisë në Kosovë pas një periudhe të rezistencës paqësore e dramatizuan edhe më shumë ngjarjet, sensibilizuan edhe më shumë opinionin publik, por më së shumti opinionin publik e sensibilizuan, sidomos në botën e qytetëruar të Perëndimit, e sensibilizuan masakrat e Miloševiqit. Le të kujtojmë masakrën e Reçakut në janarin e vitit 99, masakrën e Prekazit në marsin e vitit 99 dhe shumë masakrat e tjera të asaj periude, të cilat bënd që opinioni publik në botën përëndimore, në Europë dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, të mështes një politik dhe një diplomaci force për të zgjidhë konfliktin e Kosovës. Ajo periud për mua ka qenë një periud e një solidaritetit të papar. Dhe ndoshta të gjithë breza që do të vinë bas vitit 1999 duhet të përdorin si një kazus dhe si një model për të forcuar solidaritetin midis nesh. Ne shqiptarët nuk shquhemi për solidaritet, sidomos në kohë të mira, por në kohë të vështira kemi dëshmuar se jemi shumë solidar. Ai solidaritet i manitëshëm ku një qytet, si që ishte qyteti i Kuksit me 15.000 banor, të mbaj 300-400.000 refugjat, ishte vërtet e pa imagjinueshme. Dhe unë jam i bindur që në botën e Perëndimit... Dhe që ishte e pa përgatitur, askush nuk e dinte që do ndodhte. Afërsisht ishte e pa përgatitur dhe e pa pritur, por për të mos u ndalur gjatë në këtë, unë mbaj mend që në vitin 92, ambasadori Gjerman vinte në Kukës dhe interesohej se ku mund të ngrihen kampet e refugjatëve. Për shqiptarët, ndoshta edhe për qeveritë shqiptare, ka qenë jo adekuate, gati e papritur, edhe për pamundësinë e qeverisë shqiptare për të... Por, solidariteti njerëzor, solidariteti nacional, solidariteti kombëtar, solidariteti midis shqiptarve, ishte në shkallën më të lartë të mundshme, dhe ky solidaritet së bashku me punën e qeverisë do të quhet asaj kohë, dhe në veçanti të kryeministrit Majko, i cili ka mbajtur një peshë shumë të rëndësishme në këtë ngjarje, dhe është një nga protagonistët më të vlerësuar, do të quaja, përballuan atë që nuk do të përballonin kombe dhe popuj shumë herë më të mëdhej se sa Shqipëria dhe Shqiptarët. Kjo na bën të jemi krenar, por fakti që në jetën e përditshme, në jetën e rutinë, ne Shqiptarët nuk jemi shumë solidar me njëri tjetrin, përkundrazi vuajmë nga mungesa e solidaritetit, duhet
na vetë disojt, na dërgjësojt që të ndërtojmë politika të rivlerësimit të këtyre ngjarjeve, për të dërguar mesazhe të qarta tek publiku që na nevojitet solidariteti. Një shoqëri moderne, një shoqëri demokratike, një shoqëri e vlerave nuk mund të konceptohet pa solidaritet. Nëse do të duam një imazh të mirë në botë, nëse do të duam një përparim të dukshëm në të gjithë jetën politike, sociale, ekonomike, kulturore e me radhë, është shumë e domosdoshme që kjo ngjarje të shërbejë dhe të shërbente që të përqojmë tek shqiptarët domosdoshmërinë e forcimit të solidaritetit. Fatkeqësisht sot në Kukës pikërisht këtë nuk e pash. Është mirë që ju bëtë... Ju përmendët zoti Majko. Zoti Majko ishte kryeministri në atë kohë, ishte sot i pranishëm në këtë aktivitet, por nuk kemi parë, ose nuk ishte parashikuar, që zoti Majko të mund të mbante një fjalë. Aty ku shumica e të pranishme folën, thanë diçka, dhanë një mesazh. Duhet të flasë dhe të gjykoj të çështje në... edhe nga pikpamja e historianit, edhe nga pikpamja e një studiusit të politikës reale dhe ditore, dhe do të thosha që politika ditore nuk do të mundi në asë një rast të errësoj kontributet e individualiteteve të tila si Pandeli Majko në periudha historike të veçanta si që ishte ajo e vitit 1999. Dikush mund të thotë që ishte rastësi që ishte Majko kryeministri asaj kohë. Në politik, unë besoj që asnjëherë nuk vepron rastësia. Përkundazi, ngjarjet zhvillohen në mënyrë të tillë që ti paraprin zhvillimit të një ngjarje tjetër e cila do të vijë më pas. Dhe ardhja e Pandeli Majkos si kryeministri i Shqipërisë është parashikuar, është ndërtuar, është kërkuar, domosdoshmërisht, për të përballuar pikërisht atë situatë cilën e kaluan shqiptarët. Një kryeministër konfliktual, një kryeministër i anatemuar, nuk do të mund ta përballonte një situatë të tillë. Aq më tepër një kryeministër i revokuar edhe nga opinioni publik në Kosovë. Pandeli Majko nuk përcilte asnjë nga këto tipare dhe cilësi. Ishte njeriu i duhur, në kohën e duhur, në vendin e duhur, dhe historia do të flasi, edhe nëse politika e sotme nuk do të flasi, për rolin dhe kontributin e ti në ato ngjarje shumë të rëndësishme dhe historike për kombin shqiptar. Ai ka mbajtur një peshë, megjithëse në moshë shumë të re, përveç eksodit dhe bisedimet e shpeshta që ka pasur me partnerët ndërkombëtar. Ai ka krijuar një besueshmëri në atë kohë me partnerët ndërkombëtar. Ai ka ndërtuar një komunikim me partnerët ndërkombëtar të besueshëm dhe atraktiv, dhe si i tillë, ai besoi që do të qëndroj një nga personazhet më të rëndësishme të kohës, i gjykuar gjithnjë pozitivisht. Sot nuk u nderua, nuk u respektua, u ndanë edhe ca dekorata, ca gjëra që për mendimin tim dhe në gjykimin tim, në vend që të flitej për sakrificën e atyre njerëzve që kanë rënë në luftë të drejtë për drejtë me ushtrinë dhe policinë serbe, për sakrificën e atyre viktimave që janë masakruar, në vend që të flitej për ato vajza dhe gra që kanë përjetuar për dhunime dhe qëndërime të jashtë zakonshme dhe që edhe sot nuk mund të zbulohen. Ata njerës që kanë bajtur mbi supën atë eksod biblik nanat dhe babalare 80-90 veqarë për t'i kaluar maleve e për t'i sjellë e për t'i shpëtuar nga asgjësimi sërb,
ata njerëz duheshin respektuar, duheshin nderuar, ata njerëz kërkonin për ulje, përveç solidaritetit, ata njerëz duheshin nderuar, e në mes tyre duheshin nderuar pas gjithë këtyre, edhe Pandeli Majko dhe të tjerë kontributor në ato ngjarje shumë të rëndësishme historike. Por nuk ndodhi, ndodhi një vetëmburje, ndodhi një Shqiptarët panë sot një show në të cilin për shembull Ministri e Kulturës deklaronte që jam krenare, thoshte që jam pjesë e një qeverie e cila hapi më në fund udhën e kombit për kulturë. Sinqerisht, është një paradoks, është një komedi, tragedi, çfarë mund ta quash? Sepse në një ditë ngjarje të tillë, një vetë lavdrim, një vetë mburje e tillë, është e papranueshme. Përveç faktit, simbolika ishte krejt tjetër. Pavarësisht se është edhe jo reale. Unë kam punuar në Ministrinë e Kulturës dhe unë e njoh punën e disa ministrave. Por me punën dhe kontributet e Ministrit të Kulturës Bujar Leskaj nuk mund të krahasohet dhe nuk do të krahasohet, besoj, shumë gjatë asnjë ministër. Edhe në rrethana krejt të tjera, kur zoti Leskaj ishte Ministri i Kulturës, nuk ishte rruga e kombit. Do të duhej 7, 8, 10 orë të shkojë në Kosovë. E me gjitha të urat e komunikimit, urat e bashkëpunimit për kulturor me Kosovën, kanë qenë ndër më të mirat të mundshme gjatë gjithë historisë së 15 viteve të fundit. Nuk ka dhe nuk do të mundet Ministria e sot me Kulturës të realizoje atë program, aktivitetesh, bashkëpunimi dhe integrimi kulturor midis Kosovës e Shqipërisë si që ka bërë Bujar Leskaj. Përmend zotin Leskaj, por edhe ministrat e tjerë ka që kanë punuar shumë për lidhjet midis Kosovës dhe Shqipërisë në fushën e kulturës, dhe ajo që farë mua më shqetëson shumë është fakti që në këto bashkëpunime unë nuk shoh gjë konkrete përveç fjalëve. Nuk përveç se një shfaqje të dy teatrove të operës dhe baletit Prishtinës dhe Tiranës, nuk ditë këtë ndodhur në një ngjarje shumë e rëndësishme dhe spektakolare që të justifikoj deklarimet të tila në një ditë ku duhet heshtesh për gjërat të tila. Po kështu, zoti Thaçi, tha që për 15 vite, tha, ajo që nuk ishte bërë në 15 vite, u bë, tha, në këto 7-8 muaj. Ishte fjala për 2 mbledhjet e qeverive. Unë e kam thënë dhe shumë mirë që bën mbledhje qeverisht për bashkët. Sot nuk ishte vend mbledhje qeveriet për bashkët. Sot do të duhet të ftoheshin kreret e shtetit, të dy shteteve, dhe të demonstrohej një shenjë solidariteti e tillë, së paku brenda rradhëve të politikës, siç ishte në vitin 1999. Sot u demonstru përsëri një akt ndarje, një akt jo civilizus, një akt, një shfaqje politike për kapital politik të dy qeverive dhe unë besoj dhe shpresoj që Shqipëria të mos ketë rënë në një drejtim adoleshent dhe këtë pa aftë e mediokër të qeverive tona. Flasë për të dy qeveritë. Zotë Bytyqi, a shënoj ky eksod të fillimin e një epoke të bashkimit midis shqiptarve, që gjithsesi edhe 15 vite mbas ndodhjes së këtij eksodi, vijojmë të jemi të ndarë nga një barierë kufitare? Do të rikthehem përsëri tek ajo çfarë ndodhi sot në Kukës, ai spektakël. Unë kam paragjykimet e mia për zotin Pacolli, para gjykimet cilat janë për fajnë e ti, jo për fajnë tim.
Por njeriu më konkret sot ka qenë zëvendës kryeministri i Kosovës Bexhet Pacolli. Njeriu që ka folur më hapur ka qenë ai i cili kërkoi heqjen e doganave, i cili kërkoi të funksionalizohet dhe të vinjet në pun aeroporti i Kuksit, e të tjera kërkesa konkrete dhe praktike të cilat qojnë në unifikimin në kuptimin ekonomik, shpirtëror, kulturor, të dy vendeve, por me banor të njëjtit popull, të njëjtës etni. Unë besoj dhe kjo është rruga më e mirë që ne të bashkohemi. Sigurisht, vitin 1999 është një vit, do të thosha, kthese. Duhet të kemi parasysh që deri në vitin 1999, unë besoj që ka qenë dorë zgjatur e Serbisë ajo, në Shqipëri ishte krijuar një imazh shumë negativ për shqiptarët e Kosovës. Çdo gjë që bëhej në Shqipëri i vishej dhe për çdo gjë akuzoheshin shqiptarët e Kosovës. Saqë u krijua, sidomos në vitet deri nga viti 97, u krijua një hendek shumë i madh midis opinionit të shqiptarëve në Tiranë spaku dhe opinionit tjetër për sa i përket shqiptarëve në Kosovë. Viti 1999 i zhduku të gjitha këto barriera. Dhe është për mua viti i kthesës në njohjen e njëri tjetrit. Edhe pse jemi një komb, ne kemi nevojë ta njohim njëri tjetrin, sepse për 100 vjet jemi një popull i ndarë, pa drejtësisht natyrisht, me dhunë, por që historia nuk zhbëhet. Kjo ka ndodhur dhe nuk mund ta rikthejmë dhe ta bëjmë si duam ne. Në këtë kuptim, unë besoj që ne kemi nevojë që të njihemi me njëri tjetrin. Njohja është e gjithanshme, në shumë forma. Deri tek krushqit, deri tek integrimi i arsimit, kulturës, gjuhës, të komunikimit masiv, integrimit nëpërmjet turizmit detar, turizmit kulturor, turizmit malor, integrimeve ekonomike, deri tek krijimit të firmave të përbashkëtave, të bizneseve të përbashkëta, të pa barriera, të punësimit të dyanshëm, natyrisht me marrëveshje shtetërore, sepse Kosova është shtet dhe Shqipëria është shtet. Por janë të gjitha këto, janë dukuri, janë zhvillime që i ka kaluar Evropa dhe i kanë kaluar kombe që kanë qenë në armiqësi me njëri tjetrin, një kombe të njëjtës etni. Jo shtetet të njëjtës etni, sepse nuk mund të flas për dy kombe dhe nuk jemi dy kombe. Ky është koncepti dhe im për sa i takon ka njerëz të cilët predikojnë që tani ekzistojnë dy kombe, kombi kosovar dhe kombi shqiptar, por kjo është absurde, kjo është artificiale, kjo është një shpike, ndoshta pragmatike, ndoshta, po gjithsesi unë e quaj idiote. Për mendimin tim ne jemi një komb, kuptimi i fjalës është që duke bazuar në ligjet e të dy shteteve, duke bazuar në nevojat e të dy shteteve, duke bazuar në normat ndërkombëtare të integrimeve, ne kemi mundësi që të integrohemi tërësisht në të gjitha fushat, të njohim shumë mirë njëri tjetrin dhe më pas të vendosim në mënyrë krejt natyrale se çfarë do të bëjmë me vetveten. Askush tashmë ne nuk kemi pse ngutemi. Ne nuk rrezikohemi siç rrezikoheshim para vitit 1999. Askush s'na rrezikon më. Dhe nuk forcohemi më shumë po të bashkohemi se sa jemi sot. Domethënë nuk është bashkimi që ne na forcon tashmë. Ne na forcon integrimi, njohja reciproke me njëri tjetrin, bashkimi shpirtëror dhe ajo që thash në fillim, solidariteti midis nesh. Nëse ne nuk do të kemi solidaritet, po solidariteti duhet të fillojë nga politika. Por ne nuk e kemi fatkesisht as në rrafshin politik, as në rrafshin akademik. Edhe në rrafshin akademik unë shoh që një kryeministër, zoti Rama, sot falenderoi edhe ish kryeministrin Berisha.
rivalin e tij politik? Unë do ta quaj natyrisht Zoti Rama është një nga personalitetet më të zgjuara që ka politika shqiptare. Di, ka një vokabular dhe një diskurs politik të pasur, madje edhe joshës. Kjo është aftësi, natyrisht, dhe është mirë që është kështu. Unë do të doja vetëm se Zoti Rama nuk duhet të jetë vetëm shqiptës i mirë. Duhet të jetë edhe prodhues i mirë. Çka do të thotë? Duhet të prodhoj demokraci, duhet të prodhoj mirëqenje, duhet të prodhoj drejtësi, duhet të prodhoj pavarësi pushtetesh, duhet të prodhoj besim, duhet të prodhoj devotshmëri, përkushtim, duhet të prodhoj luftë kundër të keqes, korrupsionit, krimit të organizuar e kështu me radhë. Nëse ka një distancë midis asaj çfarë ai thot dhe asaj çfarë shohim në praktik. Është si puna e një historie të një vajze që u martua diku me shkesinë. Dhe i thanë që në shpinë ku do të shkosh i ketë gjitha të mirat. Por kur vatin në shpinë e burrit e mbyllën në një dhomë dhe jashtë kërcisnin këmboret e tjere, e tjere, e tjere, ndërkohë që për të ngrënë nuk i sillin asgjë në dhomë. Dhe kur vatit e ke ama, tha, si po e kalon, çfarë dëgjoj me vesh, shumë mirë, çfarë shoh me sy, vaj me ditë. Në këtë kuptim, është mirë që shqiptarët atë që dëgjojnë me vesh, ta shohin edhe me sy. Dhe nuk po e shohin deri tani. Prandaj edhe do të thosha që ai bën mirë, sepse në fund fundit jep mesazh pozitiv, fund fundit krijon një harmoni në perceptimin e publikut, kur vlerëson dhe ajo çfarë është e rëndësishme, por ka një distancë në diskursin e vartësve të Zotit Rama me vetë fjalimin e Zotit Rama. Dhe kjo distancë, shumë nga vartësit e ti dëshmojnë që kanë predispozicion, pikpamje dhe qëndrime revolucionare. Ndërkohë që unë du të them që është evolucioni ai që i ka bërë kombët qytetërura. Revolucioni gjithmonë ka ndërprerë zhvillimet dhe gjithnjë ka kriju trauma të cilat nuk janë riparu ndoshta për brezat tërë. Kjo do të thotë që vazhdimësia e zhvillimit, e ndërtimit, e konceptimit, e drejtimit, e organizimit, e menaxhimit e jetës politike, shoqërore, ekonomike të vendit është në themel të evolucionit dhe jo të revolucionit. Ne dim tashmë që dhe në 90-ën e dinim që ushtria shlimtare, ushtria e Shqipërisë është kriju në 10 korrik 23-shit, por na doli që është kriju në 10-or të 1912-ës. Do më thënë, revolucionaret nuk njohin asgjë që farë është bërë më përpara. Në këtë kuptim ka shumë revolucionar në qeverin e Zotit Rama që nuk duan të njohin që farë është bërë më përpara. Dhe ky defekt, ndoshta edhe i qeverive të mëparshme, nuk i përjashtojnë në mënyrë absolute, ky defekt duhet të marrë fund. Nëse merë fund ky defekt në qeverisin e vendit, unë besoj që merë fund edhe tranzicioni shqiptar. Po nuk mori fund kjo si koncept, si mentalitet, si doktrin, si program dhe si praktik veprimi, nuk do të marrë fund as periudha e tranzicionit në Shqipëri. Është shumë vështirë që Shqipëria me këto koncepte, me këto mendime, me këto qëndrime, me këto armiqësi, me këto që rënojnë, të kalojë nga periudha e tranzicionit në periudhën e zhvillimit normal të vendit. Natyrisht nuk do të kthehen dramat të tila se ajo e 97-ës, por
në krijimi në mënyrë artificiale i problematikave të shumta që i kemi parë tashmë, them e përsëris artificiale, është jo vetëm dobësi, por është një farë kashilleku para përballë demokracisë, përballë publikut, nuk flas përballë opozitës, por një kashillek i dëmshëm që sjell regres dhe jo progres. Në këtë kuptim unë do thosha që Zoti Rama duhet vazhdimisht t'i përmbahet kësaj, cilën ai e përmendi sot dhe bëri mirë që e përmendi, po duhet t'i përmbahet vazhdimisht sidomos në veprimin, qëndrimin në sjellje dhe në realizimin e programeve të tij. Për shembull, është i domosdoshëm një konsensus. Dhe konsensusi do transparencë, do besueshmëri. Nuk edhe në një familje pa besueshmëri nuk ka progres. Jo në një shtet, jo në një shoqëri, jo në një kom. Kjo i ka mbajtur dhe vazhdon të mbajë klasat politike larg konsensusit, zot Betyçi, mungesa e besimit të njëri tjetrit. Pikrisht. Pikrisht kjo është. Nuk ka për të. Zot Betyçi, falenderoj shumë që ishit. Ju lutem, faleminderit ju. Është vërtet interesante të dëgjosh analizën tuaj kur flasim gjithmonë për rajonin, por sidomos kur flasim për Kosovën. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar televizionistë, ishim me zotin Enver Bytyçi, drejtori ekzekutiv i Institutit të Studimeve të Europës Juglindore nga UNATNE. Mirë, do të shihemi sërish nesër.